Na ka thirur Zoti, motra dhe vlezër, dhe na ka mbledhur Zoti. Nuk më gjetet ju mua, thot në fjallën e Perëndis Zoti, unë ju zgjodha juve. Dhe duke ditur që vërtet, motra dhe vlezër, Zoti na zgjodhi, për çfarë motra dhe vlezër na zgjodhi? Që çdo njeri, motra dhe vlezër, i zgjedhur nga Perëndia, i mbushur plot në frymë, të ecë, motra dhe vlezër, në këtë kohë të shtegëtimit tonë mbi dhe, me drejtësi, me dashuri, motra dhe vlezër, ashtu si që vetë Jezus Krishti erdi, dhe na dha një shembull me veten e vetë, prandaj dhe jemi thirrur dhe jemi quajtur bijtë e Perëndisë. Bijtë e Perëndisë, motra dhe vlezër, kanë një mision. Misioni tyre është të ecin sipas fjalës të Perëndisë, që në këtë botë të jenë dritë. Të jenë dritë, motra dhe vlezër, duke u sakrifikuar, duke u përpjekur, motra dhe vlezër, me këmëngulje që fjallën e Perëndisë ta vënë në praktik. Kjo ishte kisha e parë e krishtere që Zoti e thiri, motra dhe vlezër, dhe të gjitha ta me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me gjithë mendje, adhuronin Perëndinë, jetonin, motra dhe vlezër, të mbushur plot në frymë, udhiqeshin, do me thënë, nga Perëndia, qëndronin bashkë në thyerjen e bukës, në lutje, në zbatimin e mësimit të apostujve, në bashkësi, motra dhe vlezër, lavdi emrit të shenjtë, dhe midis tyre bëheshin shenja dhe mrekulli të mëdha. Për çfarë? Sepse ishin, motra dhe vlezër, vërtet të shkëputur nga bota dhe jetonin në prani të Perëndisë. Zoti, thot fjala e Perëndisë, ishte midis tyre dhe bëheshin shenja dhe mrekulli. E falenderojmë Perëndin. Dhe të gjithë ne, jo vetëm për në atë kohë, por dhe të gjithë ne që Zoti vërtet, motra dhe vlezër, na ka thirrur, na ka dhënë nga fryma e ti për të ecur si pas këti shembulli, motra dhe vlezër. Kjo është kisha e pare krishtere dhe kështu duhet jetë kisha që Zoti e ka zgjedhur për lavdin e ti. E falenderojmë Zotin. Që të gjithve ne, Zoti, na ka thirrur me mrekulli, na ka thirrur me emër, dhe ka bërë në jetën tonë gjëra të mëdha, që të gjitha këto i ka bërë për të kuptuar gjithë se cili nga ne, që Zoti na ka thirrur. Dhe na ka thirrur, ashtu si që thash në fillim, motra dhe vlezër, për një vepër. E falenderojmë Zotin. Me ishtë Zotit, do të lexoja diçka nga fjala e Perëndisë, vlezër. Ju lutem më ndiqni në faqen 231 në letra drejtuar Filipianëve, dhe por lexoj në kapitullin e 3. faqja Filipianëve, kapitulli 3. Së fundi, o vlezrit e mi, gëzoni në Zotin. Për mua nuk është e rëndët ju shkruaj të njëjtat gjëra, por për ju është siguri. Ruhuni nga qentë, ruhuni nga punëtorët e këqij, ruhuni nga të prerët, sepse rreth prerja e vërtetë jemi ne, që i shërbejmë Perëndisën në frymë,
Dhe që mburemi në Krishtin Jezus pa besuar në mish. Me gjithë se unë kam përse të besoj edhe në mishin, nëse ndonjë mendon se ka përse të besoj, unë kam akoma më shumë. U refpreva të tetën ditë, jam nga kombi Izraelit, nga fisi i Benjaminit, ebrej nga ebrej, dhe si pas ligjit farise. Sa për zelin, për ndjekës i kishës, përsa i përket drejtësis që është në ligj, i paqortushëm. Por, gjerat që mi ishin fitim, i konsiderova për shkak të Krishtit umbje, dhe me të vërtet i konsideroj të gjitha këto një umbje, në krahasim me vlerën e lartë të njohjes se Jezus Krishtit Zotit tim, për shkak të cilit i umba të gjitha. Këto dhe i konsideroj si pleh që unë të fitoj Krishtin. Dhe që të gjendem në të duke pasur jo drejtësin time, që është nga ligji, por atë që është nga besimi në Krishtin, drejtësia që është nga Perëndia me anë të besimit, që të njohë atë dhe fuqinë e ringjalljes së tij dhe pjesëmarrjen në mundimet e tij, duke u bërë vetë i ngjashëm me të në vdekjen e tij. Që në ndonjë mënyrë të mund t'i arrij ringjalljes prej së vdekurish. Jo se unë tash me fitova çmimin ose jam bërë i përsosur, por po vazhdoj të rend për ta zënë, sepse edhe unë u zura nga Jezu Krishti. Vlezër, sa për vete, nuk mendoj se kam zënë, por bëj këtë, duke arruar ato që kam lënë pas, dhe duke u prirur drejt atyre që kam përpara, korrent drejt synimit, drejt çmimit të thirrjes së lartme të Perëndisë në Krishtin Jezus. Pra, të gjithë ne që jemi të përsosur, le të kemi këto mendime, dhe në qoftë se ju mendoni ndryshe për ndonjë gjë, Perëndia do t'ju azbuloj edhe këtë. Por në pikën ku kemi arritur, le të ecim si pas e njëjtës regull me të njëjtën mendje. Bëuni imituesit e mi, vlezër, dhe vëreni ata që ecin kështu, si pas shembullit që keni në ne. Sepse shumë nga ata për të cilët ju kam folur shpesh, dhe tani, po ju a them duke qarë, ecin si armiq të kryqit të Krishtit. Dhe fundi i tyre është humbje, Perëndia i tyre është barku, dhe lavdia e tyre është në turp të tyre. Ata mendojnë vetëm për gjëra toksore, sepse qytetaria jonë është qielli. Prangare dhe presim shpëtimtarin Zotin Jezus Krisht, i cili do ta transformojë trupin ton të përulur, që të bëhet i ngjashëm me trupin e tij të lavdishëm, sipas fuqisë së tij, që ti nënshtroje ndaj vetes të gjitha gjërat. Amin. E falenderoj Zotin, vëllezër. Vërtet që fjala e Perëndisë, ashtu siç tham dhe në fillim, është vërtet ushqimi ynë. Duke e lexuar fjalën e Perëndisë, vëllezër, vazhdimisht kontrollojmë veten. Shohim veten, motra dhe vëllezër, aleluja, ndreqim gjërat tona, sepse vërtet fjala është jo vetëm ushqimi, por është edhe pasqyra, ku ne e shohim veten ton, ku jam. Sepse shpesher ndodh, motra dhe vëllezër, që mendojmë se jemi mirë. Mendojmë, motra vlezër, sepse se të gjitha gjërat i dimë.
Por duke shfletuar fjalën e Perëndisë dhe duke parë veten ton sipas fjalës të Perëndisë. Apostulli Paul thotë, jo se jam i përsosur, por duke i haruar ato që kam kaluar dhe duke parë drejt për para për të kapur gjerat motrat e vlezër që më je Perëndia, gjerat për të cilat Zoti më ka thirur. E shohim veten në vërtet motrat e vlezër në fjallën e Perëndisë dhe vërtet kemi dobësi. Kuptojmë vërtet motrat e vlezër që mundohemi për çfarë? Nuk jemi munduar për veprën e Zotit. Mundohemi për kërkesat tona, për dëshirat tona. Shikoni në fjalën e Perëndisë se çfarë na thot Zoti, motra dhe vlezër. Gëzohuni në Zotin. Njeriu duhet të gjejë gëzim, thot fjala e Perëndisë, motra dhe vlezër, vetëm në praninë e Zotit. Aty do të gëzohemi. Kur prania e Zotit është në ne, atëherë motra dhe vlezër ka gëzim i Krishterit. Kur prania e Zotit nuk është, motra dhe vlezër, në ne, fjala e Perëndisë, vlezër, na thotë, është një luftë frymërore, vlezër. Ne nuk luftojmë kundër mishit, kundër njerëzve, por ne luftojmë kundër frymërave, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ne nuk e vëmë me njerëzit, sepse e dimë, motra dhe vlezër, që ka dobësi njeriu. Dhe nuk mund fjala e Perëndisë na mëson dhe thot mos gjykoni. Mos gjykoni, sepse ashtu si gjykoni të tjerët, do të gjykoheni. Dhe urdhri është nga fjala e mos gjykoni. Por çfarë? Lutuni, thot motra dhe vlezër. Po të gjykoheshim ne nga Perëndia, motra dhe vlezër, asnjë njeri nuk do ishte i shpëtuar. Pse? Sepse që të gjithë ishim në mëkat. Çfarë do shikonte Perëndia në ne, motra dhe vlezër, përpara se të njihnim Jezu Krisht? Të gjithë mëkatarë, motra dhe vlezër. Mirë po, fjala e Perëndisë na mësoi. Kaq e madhe ishte dashuria e Perëndisë për njeriu. Sa erdhi të flijohet për kë, motra dhe vlezër? Për mëkatarë. Për të gjithë ata që ishin në mëkat, thot motra dhe vlezër, për të gjithë njerëzit, që çdo njeri që beson në të, të ketë jetë të përjetshme. Ky është qëllimi i Perëndisë, që njeriu, krijesën më të dashur, ta ketë në praninë e vet. Të jetojë përjetësisht me të. Ky është qëllimi i Perëndisë sot, motra dhe vlezër. Që çdo njeri që beson në këtë flijim të madh që Perëndia bëri, të mos u mbase, por të ketë jetë të përjetshme. E pranuam Jezus Krishtin, motra dhe vlezër, aleluja. Jezus Krishti erdhi flijim për ne. Perëndia dërgoi një flijim, motra dhe vlezër, Jezus Krishtin, që çdo njeri që beson në të, të shpëtohet. Si? Mjafton që ne të besojmë që Jezus Krishti, motra dhe vlezër, erdhi nga Perëndia. Ne e dimë që ti je nga Perëndia, i tha Nikodemi. Nuk mjafton, motra dhe vlezër, aleluja. Nëse njeriu i tha Nikodemit,
nuk ka rilindur, nuk mund të yjë në mbretërinë e Perëndisë. Çfarë do të thotë motra dhe vëllezër nëse nuk ka rilindur? Zoti na jep një mësim shumë të madh dhe korrigjojmë veten. Çdo të thotë i rilindur motra dhe i rilindur do të thotë që nuk ka lindur nga mishi. Por ka lindur nga fare Perëndisë, që është fjala e Perëndisë. Dhe ai njeri që ka lindur nga fara e Perëndisë, në gjoni na thot motra dhe vëllezër, nuk më katon. Pse? Sepse Perëndia banon në të. Ky njeri në mish është tempulli ku banon Perëndia. Nuk mund të motra dhe vëllezër të më katoje, por çfarë bën? Vullnetin e Perëndisë. Ecën si pas fjallës të Perëndisë. Thamë në fillim kisha e parë, vrapon te për të zbatuar fjallën e Perëndisë. Nuk ishin pengesa. Shumë, motra dhe vëllezër, i krishteri ka pengesa. I krishteri vazhdimisht është në luftë. Pse, motra dhe vëllezër? Sepse në këtë botë, ai nuk mund të përshtatet dotë. Prandaj dhe Zoti erdhi e zgjodhi, e nxori nga ajo botë, i dha fuqi të frymës së Perëndisë që të jetë dritë për këtë botë. Bota është në errësirë. Bota thot i do të vetët, thot motra dhe vëllezër. Dhe Jezus Krishti thot, ashtu siç vepruan në mua, do të veprojnë edhe në ju. Për ndjekje, e falenderojmë Perëndin, motra dhe vëllezër. Për buzje, ju do të provojni për besimin që ju keni në mua. E falenderojmë Zotin. Jo pse, por kur t'ju shajnë dhe kur t'ju përndjekin për shkak të emrit tim, adhuroni Perëndin. Falenderojni Zotin. U çmuan të denjen që për emër të Jezus Krishtit bota nuk na pranoi. Na shanë, motra dhe vëllezra, na përndoqen, na burgosen, na vranë, dhe do të kujtojnë se kanë bërë diçka. Mos u shqetësoni, thot Zoti. Për mua nuk është e rëndë të ju shkruaj të njëjtat gjëra, por për ju është siguri. Nuk është e rëndë t'ju shkruaj të njëjtat gjëra, por është siguri për ju. Vazhdimisht ne duhet të lexojmë fjalën e Perëndisë dhe ta shohim veten. Unë e kam hapur, e kam lexuar fjalën e Perëndisë. E sot kemi nevojë, motra, aleluja, përsëri ta lexojmë fjalën e Perëndisë. Runi nga qentë, runi nga punëtorët e këqij, runi nga të prerë. I krishteri është gjithmonë në motra dhe vlezër, si pas fjallës të Perëndisë, i kujdesshëm. Nga do të dalojmë motra dhe vlezër, një njeri që kafshon, qentë të të motra dhe vlezër. Nga të të dalojmë një punëtor të keqë, motra dhe vëllezër, aleluja. Nga ato që ben. Nga ato që ben, e di si i tha Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, njerëzve për farisejt. Ato që thonë, zbatojni. Por mos beni ato që benë. Tham punëtorë të këqinjë, motra dhe vëllezër. Rujuni nga këta, thot. Rujuni dhe nga të rrethprerët, do me thënë nga tradita. Sepse edhe unë, thot, jam një rrethprerë. Shikoni si thot, motra dhe vëllezër.
sepse rrethprerja e vërtet jemi ne. Beslidhje do me thënë, motra dhe vëllezër. Nëse Abrahami lidhi një beslidhje në mish me Perëndinë, Perëndia me ne lidhi një beslidhje me gjakun e birit të vetë. Një beslidhje në zemrën tonë, motra dhe vëllezër, aleluja. Një beslidhje të përjetshme. Me këtë flijim. Prandaj thot ne jemi rrethprerja e vërtetë, beslidhja e vërtetë, motra dhe vëllezër. Që i shërbejmë Perëndis në frymë dhe që mburemi në Krishtin Jezus pa besuar në mish, pa besuar në drejtësin tonë, në fuqin tonë, por besimi ynë është në Krishtin Jezus. Me gjithse unë, thotë, dhe këtu fletë motra dhe vëllezër, për traditën e vetë, kam përse të besoj edhe në mish. Dose, ndo një mendon se ka përse të besoj, unë kam akoma më shumë. U rreth preva të tetën ditë. Do me thënë, tradita ime, është ashtu si që jeni ju. Jam nga kombi Izraelit. Do me thënë, nga kombi i zgjedhur i Perëndis. Nga fisi Benjaminit. Hebrej nga hebrej, dhe si pas ligjit farise. Që do të thotë të motrat e vlezër i shkolluar, farise. Sa për zelin, për t'i shërbyer traditës time, për ndjekës i kishës. Përsa i përket drejtësisë që është në ligjë, do më thënë, si që shkruar në ligjin e Mojsiut, drejtësisë si pas ligjit thotë, i pa qortushëm. Pikë për pikë, zbatoj ligjin. Por, gjërat që më ishin fitim, që mendoja, sepse kam arritur gjithçka sipas ligjit, i konsiderova për shkak të Krishtit humbje. Kur arrita të njoh Krishtin, të gjitha gjërat në jetën time që unë i konsideronja diçka, kur njoha Krishtin, i konsiderova humbje, thotë motra. Dhe me të vërtetë, i konsideroj të gjitha këto një humbje në krahasim me vlerën e lartë të njohjes së Jezus Krishtit, Zotit tim. Të gjitha gjërat. Apostulli Paul po na flet, motra dhe vëllezër. Të gjitha gjërat deri më sot që kam mësuar, edhe traditën që kam patur, i konsiderova humbje, duke krahasuar me atë çka gjeta. Çfarë gjeti, motra dhe vëllezër, apostulli Paul? Jezu Krishtin, Zotin tim. Dhe çfarë ndodhi me ty që nga ajo ditë, motra dhe vëllezër, aleluja, për të lej, për ndiqej, motra dhe vëllezër. Për shkak të cilit ju u bati gjitha. Për emër të Zotit që unë gjeta, të Zotit tim Jezus Krishtit, gjithçka kisha i umba. I Krishteri, motra dhe vëllezër, të gjitha gjërat që ka grumbulluar gjatë kohës më përpara, kur njeh Krishtin, i umb të gjitha. Nuk i vlejnë, motra dhe vëllezër. E dini si tha Pietri kur ngjitej në shkallët për të adhuruar në tempull. Gjeti një njeri. Një njeri që kishte nevojë, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe i tha, unë tha, ardhe argjen nuk kam që të t'i jap. Ato që ti ke nevojë, unë nga këto nuk kam asgjë. Por atë që kam,
do të ta jap. Në emër të Jezus Krishtit ngriu dhe ec. I paralizuar motra dhe vlezër. Këtë kam. Kjo është pasuria ime. Kjo është pasuria e të Krishterit, Jezus Krishti, besimi në Jezu Krishtin, motra dhe vle. Këtë kam, në emër të Jezus Krishtit, ngriu dhe ecë. Shikoni, është shumë e rëndësishme ta kuptojmë. Unë nuk kam nga ato që kërkon ti arë dhe argjend. Nuk kam, motra dhe vlezër, aleluja. Peshkatar. Nëzisht e bukën me mund, motra dhe vlezër, si gjithë të tjerët. Tani, as këtë nuk kam. Nuk kam, tha motra dhe vlezër, nga këto që ti mendo, se mund të të ndimoj. Por kam vetëm Jezus Krishti. Besimin në Zotin tim. Po më vlen kjo, është me madhja, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ai që e vërtet e ka njohur Jezus Krishtin, jeton, motra dhe vlezër, me Jezus Krishtin, ka gëzim në zemrën e vetë. Nuk ka gëzim, nuk sjell gëzim, motra dhe vlezër, kamja e një njeriu, tavolina e një njeriu, jo, motra dhe vlezër, jo. Apostolli Paul thot, jam mësuar, thot, me të ngrenë, thot, me të pasur, jam mësuar pa ngrenë, thot, motra dhe vlezër, jam mësuar të flej mirë, jam mësuar të flej rrugëve, jam mësuar, motra dhe vlezër, ta kaloj natën e errësirë, për jashtë në gjithçka, motra dhe vlezër. Por, brenda ti, kishte gëzim. I këndon të thotë motra dhe vlezër perëndisë, i lidhur me pranga. Si mundet motra dhe vlezër, aleluja, pikrisht këtu është besimi në Jezus Krishtin, i jepte motra dhe vlezër kënaqësi brenda ti sa nuk shikonte. Me këto gjëra nuk jetonte motra dhe vlezër për këtu, por shërbente vullnetit të perëndisë. Cili ishte vullneti i perëndis. Dhe ky është vullneti i perëndis. Dhe thot fjala e perëndis. Nëse do të vuajmë për shkak, ta konsideroni gëzim. Për shkak të Zotit, motra dhe vlezër, aleluja. Konsideroni gëzim kur kaloni vështirësi, thot Jakobi. Dhe që t'i gjendem në te, thot, duke pasur jo drejtësin time, që t'i jem në Jezus Krishti, jo duke pasur drejtësin time, duke i dhenë të drejt vetes. Që është nga ligji. Shiko vla, këte që bëra unë, është e drejt. E ligji, është e drejt. Jo këtë drejtësi, thot, nga ligji, motra dhe vlezër, shikoja. Por atë që është nga besimi në Krishtin. Kjo është drejtësia. Besimi ju në motra dhe vlezër në Krisht. Drejtësia që është nga Perëndia me anë të besimit tot. Që të njohë atë dhe fuqinë e ringjalljes së ti dhe pjesëmarrjen në mundimet e ti. Që t'i arrij ti në ringjallje, thot motra dhe vlezër, ashtu si ai u ringjall. Vdekja nuk mundi ta mbante për shkak të besimit, motra dhe vlezër, t'i arri dhe unë, thotë. Shikoni, motra dhe vlezër, që t'i njohë atë dhe fuqinë e ringjalljes ti dhe pjesëmarrje në mundimet e ti. Që t'i arri unë, thotë, motra, duhet edhe të mundohem, motra dhe vlezër. Ashtu si ai erdhi, për çfarë? Kaloi vështirësi, për çfarë, motra dhe vlezër? Për drejtësinë, për mëkatet, për... Jo, motra dhe vlezër, aleluja. Dashuria e Perëndis ishte e madhe në te. Dhe ai, motra dhe vlezër, erdhi që ta çfaqë që këtë dashuri që ne ta shohim. Në kryq, motra dhe vlezër, njëri nga ata
keqbersit që u kryqëzua me Jezus Krishti, a i kuptoi se të kush ishte në të vërtet Jezus Krishti. Pushoi, tha, ne po dënohemi në kryq për shkak të gabimeve tona. Por ky, tha, nuk ka bërë asgjë. Nuk ka bërë asgjë dhe po dënohet njësoj si ne. Po dënohet. Këtu është dashuria e Perëndis. Ku është dashuria e Perëndis? Thresin njerëzit sot. Ky po dënohet njësoj si ne, pa bërë asgjë. Po dënohet për ty. Po dënohet për mua, vllai im, motra ime. Që unë dhe ti të kemi jetë të përjetshme. Për këtë u ndërshkua motra dhe vlezër në kryq dhe i tha Zot, kur të vesh në mbretërinë tënde, kujtohu dhe për mua mëkatari. Kuptoi motra dhe vlezër, aleluja, që është pa mëkat. Që po ndërshkohet si ne. Dhe i tha Zot, kujtohu dhe për mua. Sot i tha Jezus Krishti. Ti që kuptove se ishte dhe dikush tjetër atje motra dhe vlezër që nuk kuptohen te, dhe tha, po ti jetë Zoti, le të na shpëtoj ne që ne të besojme në ta. Pse e kaloj unë të tila vështirësi? Ku është Zoti? Nuk i shikojme motra dhe vlezër pse kaloj unë të tila vështirësi në veten tonë. Të kontrollojmë veten tonë, pse jam këtu? E falenderojmë Perëndin. Nuk e kishte njohur. Ky që njohu, motra dhe vlezër, kush ishte në të vërtet? Jezus Krishti, yri i pari në mbretërinë e Perëndis. Sot, ti je me mua në parajsë. Çfarë bëri, motra dhe vlezër? Njohu Jezu Krishtin. Nuk u pagzua, nuk u mbush motra dhe vlezër me frymë të shenjtë, që ta dëgjojmë të flasë në gjuhë të panjohura, apo të profetizoje. Njohu kush është Jezus Krishti. Dhe ne këtu, fjala e Perëndis na mëson, duke e lexuar dhe duke u dhequr nga fryma e Perëndisë, të arrijmë njohjes së Jezu Krishtit. Ta njohim kush është Jezus Krishti, motra dhe vlezër, aleluja. Pa murmuritje në jetën tonë. Që në ndonjë mënyrë thotë të mund t'ja arriri ngjalljes prej së vdekur ish edhe unë. Apostolli Paul. I thirrur nga Perëndia, veproj në këtë formë, në këtë mënyrë që dhe unë t'ja arri, motra dhe vlezër, ringjalljes. Jo se unë tashmë fitova çmimin ose jam bërë i përsosur, por po vazhdoj të rend për ta zënë. Vrapoj, thot motra dhe vlezër, ecë përpara me Zotin. Sepse edhe unë u zura nga Jezu Krishti, edhe ne u thirëm nga Jezu Krishti, motra dhe vlezër. Vlezër, sa për vete nuk mendoj se e kam zënë, por bëj këtë, duke harruar ato që kam lënë pas dhe duke u prirur drejt atyre që kam përpara. Kam kohë akoma, motra dhe vlezër, aleluja. Çfarë? Të pendohem. Kam kohë akoma të kthehem. Kam kohë akoma, motra dhe vlezër, të ndreqem. Ti thres Zotit. Por end drejt synimit, drejt çmimit të thirrjes së lartme të Perëndis në Krishtin Jezus. Amin. Është një çmim. Është një ftesë e madhe që Perëndia na ka bërë, vlezër. Pikrisht për këtë vrapojmë. Vrapojmë ku, motra dhe vlezër? Për të zbatuar fjalën e Perëndis.
Për të qenë të gatshëm, motra dhe vle, në çdo situatë, t'i shërbejmë Zotit ton, sepse i përkasim atij, jemi thirrur nga ai, motra dhe vlezër. Ashtu si një ushtar, thot, kur thiret, motra dhe vlezër, nuk ka marrëdhënie me botën. Nuk ka lidhje me njerëzit, me jetën e tij civile të mëparshme. Por çfarë? Është thirrur ushtar dhe ka rregulla të tjera, motra dhe vlezër, në ushtri. Dhe zbaton me pirë, me përpikmëri, të gjitha ato gjëra që janë aty. Për çfarë? Që ti pëlqej, thot, atij që e ka thirrur. Ushtar. Ose sportisti, me përpikmëri duhet të zbatoj rregullat në një ndeshje, motra dhe vlezër, apo në një garë. Sepse skualifikohet nëse nuk i zbaton rregullat. Kështu është dhe thirrja e të krishterit. Ka rregulla që është fjala e Perëndisë, vlezër. Pra të gjithë ne që jemi të përsosur, le të kemi këto mendime. Që në qoftë se ju mendoni ndryshe për ndonjë gjë, Perëndia do t'ja u zbuloj edhe këtë. Por në pikën ku kemi arritur, le të ecim si pas të njëjtës regull me të njëjtën mendje. Këtë regull kemi, thot motra dhe vlezër, të njëjtën regull. Jo regullat të tjera në një bashkësi, të njëjtës regull deri këtu ku kemi arritur, thotë, me të njëjtën mendje. Mendja jo në Zoti, motra dhe vlezër, është Krishti. Bëuni imitusit e mi, vlezër, dhe vëreni ata që ecin kështu. Bëuni imitusit e mi, thot apostulli Pali. Ndiqni këtë që unë po ju mësoj. Dhe ata që ecin kështu, ndiqni ata, thot. Si pas shembëllit që keni në ne. Sepse shumë nga ata, për të cilët ju kanë folur shpesh, dhe tani po ju a them duke qarë. Ka njerëz të tjerë, vlezër, motra të tjerë, dhe po ju a them duke qarë, ecin si armiq të krysht, të kryqit të Krishtit, thot. Armiq, motra dhe vlezër, bet njeriu i krishteri, armiq i kryqit, armiq i këti flijimi të madh të Perëndisë, dhe fundi i tyre, thot, ashtu umbje. Ashtu umbje, motra dhe vlezër, fundi i tyre. Po Krishti është dashuri, pa tjetër vllajim, motra ime, është dashuri. Por është edhe i drejtë. Por është edhe drejtësi. E nëse një njeri mundohet vazhdimisht për Krishtin dhe ecën i përullur, duke adhuruar Perëndin, duke u fyer, duke u pështyrë, duke u sharë, dhe ti përdëlesh vazhdimisht, motra ime, vllajim, nuk është njësoj. Nuk është njësoj, motra. Ty si të mungon asnjë gjë, ti bën çfarë të duash, është dashuri i Krishtit, jetoje jetën, bëj gjithçka, jo, motra ime, vllajim. Ka rregulla. Ka ligje që ne të mund të fitojmë të arrijmë, motra dhe vlezër, thirrjes së Perëndis. Dhe rregulli ynë është fjala e Perëndis, vlezër. Perëndia e tyre është barku, ta me të pimë, motra dhe vlezër. Dhe lavdia e tyre është në turp të tyre. Ata mendojnë vetëm për gjëra toksore. Si të jetojmë këtu, motra dhe vlezër? Sepse qytetaria jonë është në qiej. Pra nga dhe presim shpëtimtarin Zotin Jezus Krisht, i cili do të transformoje trupin ton të përullur, që të bëhet i ngjashëm me trupin e ti të lavdishëm, si pas fuqisë të ti, që ti në nështrojë ndaj vetes të gjitha gjarat. Amin. Zoti ka bekoj këtë fjallë. Amin.